Mas há mais um ouvido passos. Ah, pá, escrito mais, isso aqui é um bocado na portalha de Zemão. Në i përshëndetje të veçantë, që keni? Përshëndesim të gjithë. Për e shikusit e teve njëshit, teve leshës. Marë shkodrës. Marë shkodrës, ka në shkodron, e shkodronit. Përshëndetje në ka uqini i bukur. Ishtë në përmjetë të kësaj pamit bukur dhe kësaj badonave, mjetë të bukur, përshëndesim të të shikusit si në njekun të momente. Si që shikoni këto në ollëm në njekun të më Zotin Shaban Xhekaj, dhe falenderojmë shumë për pritjen që na bani, për mbikritjen e tij, për shëtitjen dhe për shërbimin e madh që ka për koncernin që do zhvillohet në Lezhë në datën 23. Kështi do lëvizim për këto dhe do dalim tek Alaja me grupin e vallëve. Dhe në gjithë të zi, respektojmë Zotin Shaban Xhekaj dhe falenderojmë dhe operatorin që është në kamerën e sotë Zotin Gazmir Mehmeti, për përkushtimin e ti ndaj përgatitjes këtij reportazhi kaq të bukur nga ulësimi bregdetar programi turistik. Gjithashtu edhe unë shpresoj rastin për shnes këngëtarin e madh Shaban Xhekaj dhe falenderoj për mikpritjen e tij që na bani. Për mua ishte një eveniment ose se mund ta quaj një rast i veçantë. Ardha ime këtu në Çin. Po shpresojnë që shpeti të shihin edhe në Shkodër. Po i shumë dhe me këtë vizit. Në presim gjithashtu në vatrat tona. Në këtë vizit po atë kontakt me njaftë këngëtarë të tje, si kishë marrë në koncertin të vasital të këngëtarë dhe Sën Përingo, të tje, si kishë marrë në koncertin të vasital të këngëtarë dhe Sën Përingo, dhe ishte një takë. Sanë me gjithë këngëtarë, Falenderoj shumë për ju e zotë e gazme. Gjithashtu dhe unë. Alo. Kërë shënë me kërujën e? Kërë shënë me kërujën, për i si kërë shodë, një të në shodë shënë.